Mirë se erdhe! Ardhë vitiria? E vitiri bashkë. Shumë qef me të prit për herë. Sa mirë vëdoko, shumë pozitive. Faleminderit që të kam këtu. Ju thash shikuzve sa herë vjen Kosovë, unë nuk e lore hatë, pa i thonë hajde ndaloni herë në studio. E dashur, urdhra. Si e në kalu me pja aeroportit. E vërtet. Gjërimet e vitit 3 kemi pas me Mirandën dhe kanë qenë fantastike. Ka qenë një nga programet që është komentuar shumë. Vleron, atë besot ka kalu gati 6 muaj prej atje misioni, do me thonë, prej vitit 3. Ala njerëzit më flasin edhe aty e kam pas sa të etur janë publiku për me i dëgju pas pari ato kangë. Nështë sidomos të generatat pak ma të vjetra ka nostalgji për atë kohën kur vërtet në për media tona ka pas vetëm kangë të bukra. E vërtet, dhe ne nuk do reshtim se planifikuari një program që do ja kalojmë vete, se luftën e kemi me vetën, si t'ja kalojmë vetës. Sidomos kofiarët që janë një grup unik, do me thonë, në gjitha trojet shqiptare, edhe komunitetet në përbot që i kanë, do me thonë, aktivitetet që bajnë, këtë lloj të kangëve nuk e kultivojnë si skofiarët. E vërtet, dhe neve kemi qenë të ndëruar. E ati grupi. Ne kemi qenë shumë të ndëruar si televizion që ju kemi pas pjesë të programit dhe normalisht do të kemi edhe plot bashkëpunive të tjera, ti mbajmë surprizë deri të vijë momenti, por shkëlqen, ke shumë freski, shumë pozitivitet, flokët në ngjyrë më të hapun, shumë të shkojnë. Këto gjithmonë Armindit faleminderim, ai përkujdeset gjithmonë për pamjen time. Dhe normal, kur hynë me një studio ku ka energji pozitive, mas një kur ta shef njeri u ty vetëm buzëqeshje, dhe atë pritjen me zemër, normal që ajo reflekton pas edhe për njëre. Për herë, por edhe unë u thash shikues, Vani, edhe stafi. Ke ardhur për punë, pra mbrëm edhe ishe për të kënduar, këndove këtu në Prishtinë. Pra për herë i ke këto ndalesat që lidhen me punën, po qka është diçka që të mungon shumë dhe sa herë që vjen me ziqmallesh në Kosovë? Unë vi shumë shpesh, do me thënë nuk e lej me marrë malli për Kosovë, për Shkup, për Tiranë, do me thënë unë jam gjithë kohës, ndërshta 2 javë, e 3ta javë kur më zena atje unë vi shpejt këto edhe vazhde me aktivitetit e mija, sepse guri randë peshon vend tonë, thojnë. Do me thanë, atje, përveç ndoj organizim me komunitetin shqiptar, sidomos në Zvicër, që kam doj herë ndo një organizim, atje je i huaj. Je i huaj. Sidomos artist kur je. Dhe kur përflasim për artistet edhe gjithë aktivitetin tënë, kujtojmë që së fundmi ju patët edhe përflasim për Gonxhet, ka pak ditë në Shkup që bët edhe atë përurimin e shoqatës dhe mu bërë shumë qefi në fakt dhe doja me herë pyesja pse Gonxhet ose si erdhi kjo? Gonxhet erdi si asocim nga Gonxhe Bojaxhiu, nana jone madhe Terez. Kjo do me thonë shoqat lindi nga nevoja që në Shkup kohët e fundit po mungojnë sidomos të organizimet kulturore edhe fuqizimi i gruas ka nevoja atje pak të bajt diçka për grua në përgjithësi. Për të rinjt, do me thonë, ne do t'jemi të hapur për të gjithë ata që kanë ide dhe si e pritën zonjat e Shkupit këtë iniciative? Unë djenë më të shliruara që ka një vend ku të drejtohen dhe ta ndjekin ëndrën. Jam befasuar për të mirë Bleron dhe ka të shumë kanë përgëzu për këtë nismë edhe pse me hezitim e kam marrë, sepse... Ku i kishe dilemat? Pse me hezitim? Po, kur futesh me një fush që nuk e njeh mirë, sepse unë, kudo që kam nis diçka, kam nis sigurt, ndërsa ndjesha e pasigurt derisa nuk e mora hapin për të... Po jam e bindur që do të bësh një punë të shkëlqyeshme, njerëzit me atë sa pash në komente në rrjetet sociale, qysh tani janë shumë të lumtur për një hapësirë të tillë, për një vend të tillë dhe jam shumë e lumtur për ty. Dhe ajo më e mira është që kam mbështetje të madhe tashi për të antarësuar të gjithë për me më ndihmu,
edhe me mbështet ma të tje. Kjo është e bukra, kur gjejmë përkrahje edhe nga të tjerat. Që që tash krejt e letë po më duket. E pra, veç ky fillimi duket pak i vështirë, se mandej bien gjanat në vendin e vetë. Ne kemi pas shumë takime bashk, edhe para kamerave, po edhe si Mikesha jashtë, dhe në për shumë intervista kemi fol shumë gjana për Mirandën, po do doja që këta minuta t'i shfrytëzojmë për pak ato gjëra që njerëzit mund të mos i kenë dëgjuar shpesh për ty. Për shembull, pak kush mund ta dish ti ke lindur në Paris. Je një parisiene kështu me origjinë nga lindja. Unë vetëm kom lindur në Paris. Veç ke lindur. Po prapë. 2 vjeçare jam këtu në Shkup. Edhe pastaj deri diku para moshës 20 vjeçare kom shku për herë të parë. Për herë të parë. Ke ndonjë lidhje kështu? Po e kam gjysmën e familjes si kam atje, shkoj shpesh. Ajo është gjithçka që unë mendoj se më shumë rëndësi ka vendi ku je rrit edhe ku ke zhvillu aktivitet se vendi ku ke lind. E vërtet. Unë nuk ndoj nostalgji për Parisin, përveç që më pëlqen si qytet, me shetit edhe mu këtu i prap Dhe ndoshta në qerdhen time. Në qerdhen, sepse pikrisht nga qerdhja jemi ku jemi sot, pra ke arritur që ky vend me të mirat e me të këqijat na ka bërë ma jep dashnin ma të madhe. E pra, ta ndjekim ëndrrën, ani pse me plot vështirësi, sidomos në periudhën për të ardhur deri këtu ose të studimeve, duhet këtë qenë e vështirë, nisur nga qoftë dhe transporti, udhëtimet me autobuse, sa kanë qenë fundimshme, të kthej pak në atë kohë. Po më këtën krejt fillimi. Krejt në fillim. Po, ka qenë e vështirë atër kur s'kom pas makinë dhe lëvizja vetëm me autobus. Fillimisht unë dy albumet e mija të para i kam bën në Tiranë, edhe e bëja atë rrugën e Gjermanit, i thoshin, ka qenë ajo rruga e ngushtë, që kur edhe kishte shumë pak makinë atë ko. Kur vinte, do me thonë, autobusi, duheshte me ushty që me kalu një vetur. Do me thonë, niseshim në 12 të natës prej Shkupi që me mrinë 6 mëngjesit 7 në Tiranë. Edhe me gjetë energji në shumë studentat e Maqedonisë, se daleshim atë nuk ishte rruga e re, edhe shkojshim përmes rrugës, edhe ndaleshim çdo qytet, do me thonë Shkup, Tetov, Gostivar, Kërqov, deri në Strug, Qaftan, pastaj vazhdonim deri në Tiranë dhe zakonisht gjitha këngët e mia i kom realizu në studio të Shpëtim Saraçi, pastaj Temon Zhulali, edhe pastaj jam këthy në Prishtinë, se kisha shumë atlet në studion e Koronës, Valton Beqirit, edhe aty pastaj kom vazhdu aktivitetet ma tepër jam përqëndru në Kosovë dhe këtu edhe u martova Vleron. Dhe tashi gjysëm jetë e kam kalu në Shkup, gjysëm jetë në Prishtinë. Të dyja të pandashme, pra këtu ku atje ajo qerdhja e adheut ku buron shpirti edhe pjesa tjetër e zemrës, dashuria. Të Gjermanisë nuk e quj fare se s'du tani. Atje jam vetëm formalisht. Atje vetëm si turiste, kështu shkurt për të shku, për të kalu. Edhe pse atje e kam mentorin edhe 2 djemë që duhet sigurisht familja është në bitë çdo gjë tjetër. E kishe mendu ndonjëherë që do e gjeje dashurinë në Prishtinë? Unë dashurinë kom gjetë në Shkup se mentori ka luajtur futboll në Shkup, kështu që nuk para, do me thonë, para se me njoftu në kam ditë se ai ka jetu në Pazarin e Ri. Dhe ke mendu se është nga atje? Po, dhe kom mendu që është prej atje, mas e kom kuptu që printi ka në Prishtinë. Sepse ata si familje kanë jetu atje, edhe kër është pensionu babai, ai është këty, po, prej Pazarit Ri, ai nuk ka me familjen në Prishtinë, po drejtë në Shkup. Në Shkup e kam njoftu. Në Shkup, kështu që edhe ti atë pjesën ja ke... Nuse ka marrë në Prishtinë. Nuse në Prishtinë, pra, e kishe me merak në fillim, mos thoje se mund t'jenë këdi tradita tjera, ose të priteshe më ftohtë, ose... Si ke mendu, po unë para asaj kisha kalu kohë, kishte 5 vjetë të mira që unë kisha aktivitetet e mija ma shumë në Kosovë, bile ma shumë se... Ishte familiarizu pra me njerëzit edhe me... Shoqënien e kisha ma shumë këtu. Ju keni butas në Mirandë?
Po i kemi bërë një dasëm të vogël në Shkup. Pa ke veshur atë fustanin e bardhë, a? Po, e kam vesh. Si e kujton? A ke pas shumë emocione? Kë ke pas pranë që ndoshta i ke nda gjitha ato më dyshjet e një Ka vajze që po qenë ajo martohet? periuda para luftës, ka qenë qeshori 98-ës, tash 27 vite. Edhe do me thonë me një rreth shumë të ngushtë e kemi ba dasmën, sepse shumica e misafirë prej Kosovës, do mos miqtë e mi ma dashur nuk kanë mujtë me uththu për shkak sigurisë, po. Po gjithsesi, kur në dasmën tënde të vogël me njerëz të afërt, po ti ke qenë dëshmitare plot dasmave të mëdha. Edhe pse disa prej tyre kanë rreziku, kanë ardhur. Kanë ardhur disa prej tyre, okej. Ka qenë Korona, Migria, Naimi, Indjeri Smet Bugojevci. Kështu që u jam falemnderuese pafund. Sa bukur, miq të vërtet, a? Ka qenë edhe Vjollca, po. U habite kur i pe, që në gjitha ato rrethana ja kishin dalë që të vinin? Ka qenë, do me thonë, një befasi shumë e madhe. Duhet t'jesh ndjerë besoj shumë mirë. Që përgëzime edhe për ata që e kanë vlerësu ta bëjnë një gjë të tillë. Po thoja që për dasmat ke qenë dhe vazhdon të jesh prezente, t'i shohësh këto vajzat e reja në fustane të bardha për herë në takime të shumta që ata të zgjedhin ty. A ke ndonjë, ose cila mund të ketë qenë dasma me më së shumti dasmor që ti ke qenë ndonjëherë? Sa që ndoshta je habit sa shumë keni qenë, s'të ka rastis ndonjëherë? Po ka qenë një dasëm në Amerikë. Ka qenë mbi 800 njerëz ka pas. Mbi 800? 800 njerëz. Edhe ne ishim në skenë pak ma naltë edhe ishte si me qenë një festival i madhë. Jo dasëm. Si u menaxhua, apo shkoj vaj? Sikur të ishin më pak. Me një miktimin këngëtar atje Agim Gërbeshin, aia u kishte marrë dorën atyre dhe se unë pak edhin edhe kur nuk e një atë rreth, po ai e hapi rrugën, a? Okej, 800, shumë veta. Në fakt, dasmat nga më të mëdha, po ka tashmë viteve të fundit kudo, jo ka shumë 800, s'pas sa më dëgju, po gjithsesi dallojnë edhe nga tradita, nga pak. Për shembull, a din të më thuash diçka nga ana Shkupit, nga dasmat shkupjane, ose të... Dasmat shkupjane nuk dallojnë shumë. Nuk dallojnë shumë. Kush dallon nga qytetet e Maqedonisë? Po pastaj prej Tetovës, kur fillon, më poshtë fillon pak repertuari, sepse ata i dojnë më shumë Pollogun me e këndu, ato këngët e Pollogut. Ndërsa ne në Shkupe kemi, do me thonë, repertuari njësi që e bëjmë në Kosovë. Ndërsa edhe pse gjysma e Shkupit si janë kosovar. Kështu që nuk është se dallojmë shumë, a? Në Struk, pasaj kur mrish deri Struk e Manastira Ndej ose Prespi, kemi gjysëm këndojmë këngë kosovare, ose Pollog, gjysma tjetër është toske. Nuk dyshoj që... I përshtatemi, kudo që shkojmë i përshtatemi. Të ndryshëm, nuk dyshoj që kudo që shkon, kaloni mirë edhe merë një dashurim për njerëzve. Po, ku bëhen më së shumë t'i kërkesa, ose çfarë lloj kërkesa të dalin jashtë atyre për të cilat ti përgatitesh? Po ajo e reja është tashi që të rritë, po dëgjojnë më shumë këtë muzikën ma moderne, këngë ma moderne, dhe zakonisht në fund bëhet ajo pjesa që vetëm për të ri, do me thanë, kur e mbarojmë neve, marrin DJ ose grup për ato këngë që... A ka ndonjë këngë të ndën që pavarësisht sa koha kalon, ndoshta njerëzit për herë, jo vetëm në dasma, po edhe në mbrëmje të tilla si kjo mbrëmje që ke qenë edhe që je pothuajse çdo vikend. Po, prej atyne këngëve të lehta, muna me thonë që shpesh kur hinë qifti e duan Smendonja ta donja. Smendonja ta doja. Me zemër se të sidomos duke e këndu ti. Nëse ajo është këngë Anita Takës, po e kam kënduar me në atë albumin tim me Serenat, me Rushdiun që e kemi ba, Rushdi Sadikun, edhe në album është kënga e parë. Dhe ajo është vërtet këngë e qiftit. E vërtet, që e shijojnë. Flet për dasmën, për dashurin, për lumëturin, për fëmijët,
Kjo e qiftit, ndërsa ata në mbrëmje që vuajnë nga pak nga dashuria ose nga vetmia. Jo, pa mos më lini vetë, unë e zdal asnjëherë. A është... Ja, Arbri, po maja. Të lumë të Arbër. Në ndodhi edhe kjo darja trokiti, sa do që deshta t'je me fort, loti rëshiti, nuk them se kam prit, u përgadita unë, por darja prap më ka godit veç ma shumë. E qka është kjo që s'është sëmundje, kur çdo pjesë e trupit dëm, e qka është nëse jo sëmundje, kur do me uqmen. Prandaj mos më lini vet, folni qka ju bje në mend, unë të flasim për qka do, vetëm për atë jo, ai është tim që ende dhe mos më lini vet, folni qka ju bje në mend, nëse për të bisedoj, mos lini të vazhdoj, se munde me uqmen. Asa e bukur. Arbër, falemderit shumë. Arbër, shumë falemderit, të lumë. Na e kompletove gjithë këtë performancë. E dashur, falemderit. Shumë e bukur. Girit për këtë kongë. Një krye vepër. Ti e the edhe vetë nuk të lajnë me shku, pa mos më lini vetë. Së shbre për dorë, se në shbre këndoje. Sidomos, sepse kjo është një prej kongëve që unë e di që ty nuk pengon, por edhe gjeneratat e reja, kudo që janë e këndojnë, sidomos ta kesh Mirandën e mos ta këndoj originalen, zbohet fjale, dashur. Nuk e di, të flas pak se nga projektet e fundit dua të rikujtoj, se nuk po të kam këtu shpesh, edhe du t'i përmbledh të gjitha. Ke bërë një këngë të fundit bashkë me Zonjën Shkurtë e Feza. Një prej ky që erdhi edhe një datë të rëndësishme për gjithë, edhe një bashkim kështu që të jep emocion edhe nga vetë bashkimi juaj, ju të dyjave. E kishit pritur një moment të tillë që ta nxjerrni projektin Kuqezi? Po, edhe pse shumica thonin ta për ditën e flamurit ta nxjerrim, unë edhe Shkurtja insistojshim që për ditën e pavarësisë Kosovës ta bëjmë këtë promovimin. Në fakt, këtë këngën mas pare e kom dëgju prej një mon më shkolla, i ka qenë një këngë që ata e kanë bërë bashkë me tifozat Kuqezit të Zvicrës. Edhe, po, ka që këngë e bukur që sa i thash një mon, a mundesh me na i dhanë ta këndojmë bashkë me Shkurtën, po, do me thonë, zdo ta prekim atë që ju e keni bërë me tifozat. Ajo letë mbetet e jotja me tifozat, ne do të bëjmë të... Edhe vetëm pak tekstin e kemi ndru për ta përfshirë për të gjithë. Ishte shumë e bukur. Edhe për mu ka qenë një emocion i veçantë, sepse unë Shkurtën që e vogël e kam dasht, edhe gjithmonë e kam thonë dhe prapë e them që ajo është nana ime, do me thonë, sa i përket skenës, ajo më ka sugjeru shumë, unë jam konsultu me te për gjithë shka që ato që edhe ajo gjithmonë më ka folë si vajzën e vetë. Jemi shumë e fatë që e kemi një artiste si Shkurtja. Ajo është, përveç që është një artiste shumë e madhe, ajo e ka një shpirt shumë të madhe. Shumë e vërtet. Dhe këto kush e njeh nga afër e di më së miri. Kështu që po ta besoj edhe po ta vërtetoj. Edhe jam shumë e lumtur që unë ma në fund të kom realizu një këngë. Më vjen shumë mirë, besoj që nuk do t'jetë e fundit, kujdiet ku ndodh një, pastaj mund t'lindin edhe të tjera. E dashur, në pjesën e parë të emisionit, unë kisha të ftuar zërin Fitore Pacolli, deputete e Kuvendit, edhe me të, ndër të tjera folëm edhe për sfidën e saj të mëmësisë, për të krijuar familje, është një proces tash prej vitesh, ajo dhe bashkëshorti saj për të pasur fëmijë përmes fertilizimit in vitro, edhe na dha një mesazh në fakt që besoj ta kenë shfrytzuar dhe ta kenë marrë të gjitha zonjat atje, si nuk duhet asnjëherë dorëzuar ose lënë pajin vetës, pavarësisht çfarë sfida na vini. Ti sot je non,
dhe ke pritur edhe ti gjatë për ta përjetuar një moment të tillë. Plot 12 vite. Plot 12 vite. Si ka qenë momenti i ardhjes në jetë të fëmijës të parë? Çdo njanës, jo vetëm çdo njanës, po çdo çifti që don të ketë një fëmijë, i them vetëm mos dorëzohen. Mos dorëzohen asnjëherë, sepse edhe të besojnë fort që një ditë do të kenë fëmijë. Unë pa marrë parasysh, edhe pse kom kalu në një rrugë shumë të gjatë derisa kam ardhur te lindja e Donit, kam pas edhe humbje, kam humbë 2 vajzat e mia, po unë prap nuk jam dorëzu dhe sot i kam 2 djemë. Edhe e kam vujt shumë atë pjesë, po kur nuk kom mendu që nuk do të kem. Gjithmonë e kom paramendu vetën si nanë. Një ditë unë do të bëjmë nanë. Ku je gjithë forcën? Do me thonë edhe shoqet e mia ma të mira që i kam, ajo që nuk dorëzohesha në fund kur sot që i kam 2 djemë, ato më thojnë vetëm heroinat e bajnë këte që e ke bati. Unë kam bërë luftë pandal. Edhe u them të gjitha vetëm mos dorëzohen dhe t'i përmbahen çdo sugjerimi që u jep mjeku, edhe të falenderoj që ndave edhe këtë histori kaq personale dhe mendoj që je e bekuar ti dhe çdo grua që përpjeket paktën dhe beson në vete dhe kur nuk ndalet së luftuari për atë që do. Edhe pse unë bleron, nëse nuk do t'i kisha pas djemt, unë kom qenë e gatshme edhe me... E keni diskutu këta edhe me bashkëshorten? E keni pasur në ide? Mentori bile para se t'lind Doni edhe Deti, a i ka qenë i gatshëm me shku edhe me marrë një fëmijë. Për ta adoptu një fëmijë. Po, me adaptu, jo dhe nuk thonë të mentori një, po 2, 3, sa të dush do t'i marri. Edhe më thonë të gjithmonë, uroj që atje ku të shkojmë t'i marim në ato shtëpit e fëmijëve, t'jenë o 2 vlezër, o 2 motra, o një motrë e një vlla, s'du me i lanë që t'jenë fëmijë vetëm. Që të ndahen. Po do t'i marim të dytë, ose të tretë. Vetëm se shi është, vërtet është rrugë shumë e ranë. është ndonjëre pa do me thonë që nuk do të mund t'a përballosh, po unë kam qenë qaq që fort, qaq që insistuse, edhe... Ja ka vlejt, ja ku jemi sot me Angel që keni në krah dhe tash ata po rriten më se s'janë fëmijë më, po fatkeqësisht Miranda kur flasim për fëmijët e lindjet, akoma në vende, sidomos të thella edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, është ky diskutimi vajzë-djalë, një formë tjetër e pritjes për djalin, një formë tjetër e pritjes për vajzën. Si duket ty kur e sheh ndonjëherë? Unë i lutesha Zotit vetëm ta kem një fëmijë. Unë nuk kam zgjedh. Nuk kam zgjedh. Ajo është dhënë ti e Zotit si djalë, si vajzë. Bile unë mendoj që vajzë është ma mirë sot. Kur e shoft, ose unë që se kam, ashtu mendoj. Po, si djalë, si vajzë. Me rëndësi të jetë fëmijë. Ajo është bekim prej Zotit. I shëndosh. Ajo është me rëndësi. Po. Si janë ata sot? Janë shumë mirë. Doni po bëhet 15 vjetë, Deti 12. Sa ka kalu koha, imagino. Po. Çka të kanë gjë? Kush të kanë gjë më tepër? Paj, shtu për talent, ma tepër unë ka babi. Po? Me futbolin. Me sportin, me futbolin, okej. Jo që s'këndojnë mirë, po ndështë edhe kjo që i lej shpesh vetë. E marrë influencën më shumë nga mentori. Nga mentori edhe si duket nuk ju pëlqen kjo jeta ime kështu. Pra, shumë putjet. Shumë të lodhimi, shumë angazhime. Ma i lidhun me mua i vogli. Edhe dina i ndonjerë kështu, ndonjë fjalë kur kthejem nga këto ose nga koncertet. Me ma thanë. Mërzit ndonjëherë? Po. Mërzite ndonjëherë dhe ajtë. Më thot, shko t'i pi kafe për shembull
e mu e Me Bleronën, mund kellon vetë. Ata përshëndesin prej këtu nëse po na sheh, që të mos përzitet, se mami ka punë këto, edhe të vi këtu me fol me mua, nepse e di që vjen me shumë qef e dashuri, po kjo është puna. Dhe në fakt, unë do doja që ti të vazhdosh me po këtë energji dhe me po këtë tempo, sepse kemi nevojë shumë të dëgjojmë zanin tënd edhe këngët e tua. Faleminderit shumë Blerona. Për ndryshe, pas se duhet ta përmend që pas duetit me Shkurtën e kam pasur me Fatjeta Barbollushin me këngëtarën shkodrane, te e cila kom qenë edhe në koncertin e saj në Shkodër. Herë të parë kom këndu në skenën e teatrit të Shkodrës, që kom pasur. Si të pritën? Po, shumë mirë. Shumë mirë, bile e kom kënu këngën e Shkodrës. Shkodra ka plot dashuri, që e kam pashtu në albumin me Serenat. Edhe ka që mirë më kam prikë Shkodranët, sa që nuk u besojshtë se Shkodrën e ka kënu dikush tjetër përveç meje. Unë ju thoja që Rovena Dilo e ka kënu e pare dhe unë prea sa e kom dëgju e kom marrë. Jo, Miranda i ka kënu Shkodrës dhe s'ka tjetër. Pra pas ke gjetë një ngrohtësi që besoj të ka bo me u kthy prapa tjetër. Ka qenë shumë e mirë, e realizuar në studion e Brarit, me tekst Avni Qailit. Klipin e kemi bo me Fabrikën, në një ambient shumë të mirë, me paunash. Okej, lezetshëm. Për pas këto të dyjave që në ardhën së fundmi, a je diçka tjetër në përgatitje? Po, e kisha përgatit një duet, do me thonë i gatshëm është, kësaj radhe në strug me Vullnet Ibrahimin, është edhe autori tekstit dhe kompozimin, a i do të realizon edhe videoprojektin, por me keqardhje, këngëtari që ka pas me këndu, në moment të fundit nuk ka pranu. Edhe kjo më ka ndodhë Bleron. Kur njetë, dikush nuk më ka refuzu. Kush është kjo këngë? E njohim? E njohim, është shumë i njohur. Në fillim tha po? Mbi të gjitha, po, ishte çdo gjë e rregullume. Tashi që erdha, duhet ta promovojmë këngën. A kishte ndonjë arsye tim apo? Pa arsye tim, vetëm nuk përgjigjesht në telefon, pas shumë mesazheve, që është më e keq që e kam ditë që e kam mik shumë të mirë. Wow, u hatrove ti, i kërkoj një shpjegim shtesë? Po nuk paraqitesh në telefon, e lash, vetëm e lash. Do me thanë, nëse një javë rresht unë të thras ty në telefon, Bleron, sigurisht ti një mesazh do të ma kthesh, një javë, ditë rresht. Po, nëse është me shëndet mirë, që besoj ndoshta e ke e din që është mirë. Se unë u frigova. Shumë mirë ishte. Si do të reagoje nëse... Instagrami, storyt në për Facebook, po i shofim që janë aktive. Duke lëviza ne e këtej. Si të reagon me qenë se ma shkas për kësaj? Është hera e par njëtë që më ka ndodhë. Edhe jo më prek shumë. Shumë Bleron. Falë Miranda në rastet të tila? Nëse pas një kohë të vjen dhe thotë, shiko, a mund të abojmë tash këngën se së di që kam pas? Jo, nuk. S'ka këtem rapa. Jo. Kjo është thyrje, e kupton? Nuk është emocioni njëjtë. E vërtet. Nëse do të realizohet me këngëtarin e njëjtë, po tash do ta zgjedh një tjetër. Ta zgjedh një tjetër dhe kujdihet, mund të jetë më hajër, mund dali kënga ala më mirë. Edhe unë. Disa gjëra ndodhin për një arsye. Po i thash edhe Vullnetit, se dhe aju prek shumë. Aju prek shumë. Mirë, unë zë të insistoj më shumë për të më treguar, po mirë. Do merret vesh. Do merret vesh, okej. Rëndësishme është që një këngë do të vi nga ty me kë, pastaj... Një këngë shumë e bukur, më besoj. Nuk e dyshoj atë. Ishte shumë qef, sidomos se këtu takimin ton të fundit që kemi pas, e mban mend me minuta të shkurt, ti duke ardhur me vrap prej aeroportit. Edhe grimin e kam bën në taksi tu ardh. Tash e bëm si duhet. Ulëm, bëm muhabet për qef, këndum pak, Arbri na ndihmoi, kështu që të faleminderit shumë që erdhe. Shumë kënaqësi. Si gjithmonë. Faleminderit. Arbër, do na përmbyllësh me një këngë të fundit, kështu që t'ju them edhe shikuesve të kenë një vikend sa më të mbar, ne t'ju lë takim të hënën.